Kryeministri Edi Rama ka konfirmuar lajmin se Shqipëria është në bisedime me SHBA-t për strehimin e afganëve që u rrezikohet jeta nga talebanët. Në një postim të gjatë në Facebook, kreu i qeverisë shqiptare zbulon se ka pranuar kërkesën për strehimin në Shqipëri të qindra personave që sipas tij janë nga të parët në listat e ekzekutimeve. Rama thekson se në samitin e NATO-s ka qenë pikërisht ai që ka ngritur shqetësimin për jetat e bashkëpunëtorëve afganë të aleancës pas tërheqjes së saj nga Afganistani. Fash në samit se pas tërheqjes së ushtrive të saj, Bashkësia e Qytetërimit Demokratik të NATO-s nuk mund t'i lërë në mëshirën e barbarëve triumfator, njerëzit e ekspozuar si mbështetës të afërt të misioneve paqëruajtëse atje, dhe nënvizova me gojën plot se Shqipëria ishte e gatshme të merrte pjesën e saj të barrës, të cilën të gjitha vendet e NATO-s duhet ta ndajnë mes tyre, shkruan Rama. Ja reagimi i plot. Hebrejt, afganët, Shqipëria. Nuk e ka Shqiptaria një histori më të lavdishme për botën se sa marrja në mbrojtje e hebrejve gjatë luftës së dytë botërore, askush s'ua kërkoi gjyshërve tan të rrezikonin jetën e tyre për të shpëtuar hebrejt. Siç pak kush bëri në Europën e përpjer nga flama naziste, ata e bën. Pa dallim krahine e feje, disa syresh e paguan me jetën e tyre, por asnjë hebre për be nuk e dorëzuan tek nazistët. Falënderit të tyre shqiptar, Shqipëria u bë vendi i vetëm i Europës që pati më shumë hebrej pas luftës së dytë sesa para nisjes së saj. Përpara disa vitesh ne strehuam në Shqipëri mbi 2000 njerëz që përndiqeshin nga regjimi i Ajtollahëve të Iranit. U shpëtuam jetën duke i tërhequr nga i quajturi Camp Liberty në Irak, ku sulmoheshin prej shërbimit sekret iranian e thërreshin të gjallë. Dhe e vërteta, ndryshe nga çjashtnzori cisterna e mexhelisit të korruptuar mediatik të Tiranës, është se askush nuk na e vuri litarin në fyt. Përkundrazi, qeveria e mëparshme kishte marrë mbi 100 syresh prej tyre me kërkesë të qeverisë amerikane dhe nderi kishte bërë vetes e këtij vendi. Më pas ne morëm afro 300 të tjerë. Për te moralit në vetvete të kësaj fabule njerëzore, ca shqipo me ndjefikur e harrojnë se ne jemi ka hera aleat të Shteteve të Bashkuara, jo vetëm kur na duhen për hallet tona, siç na udeshën bombat e tyre për të mbrojtur nga spastrimi etnik i Slobodan Miloševićit, siç na udesh zëri i tyre i superfuqishëm për të hapur rrugën e pavarësisë së Kosovës, apo për të antarësuar Shqipërinë në NATO, siç na duhet gjithnjë mbështetja e tyre për të forcuar pozitat tona kombëtare e shtetërore, por edhe kur ne u duhemi atyre ndonjëherë, jo për t'i shpëtuar ata siç ata na kanë shpëtuar ne në kthesa historike, por për t'u gjendur në krah të tyre kur edhe ata, ja që ndodh, ka nevoj për diçka të vogël prej nesh. Por ata qindra iranian të ardhur me kërkesë të aleatëve amerikan, u bën mbi 2000, jo me insistimin amerikan, por me kërkesën tonë drejtuar miqve tanë të mëdhenj. Po po, e lexua tamam. Pjesën e madhe të iranianëve në rrezik për jetën të mbetur në mëshirë të fatit, e kërkuam ne pas një masakre të llahtarshme atje në Camp Liberty, ku u vran me dhjetra, mes të cilëve plot gra e fëmijë. Dhe për ta mbyllur këtë pjesë, pyetja ime është, çfarë problemi u kanë krijuar sharrësve, mallkuesve pa dinë as imam të rrjeteve sociale? Ata njerëz të shkret që rrin mbyllur dhe jetojnë me hallin e tyre me paratë e tyre në zonën e banuar të ndërtuar po me fondet e tyre diku në periferi të Tiranës, zero probleme. Tani le të vim tek lajmi i parmbrëmshëm se Amerika kërkon të sjellë përkohësisht në Shqipëri e në Kosovë afgan të shkret që vetëm se u rreshtuan me NATO-n e ndihmuan ushtarët ta në misionin e tyre paqëruajtës, rrezikojnë të therren si kafsh nga talebanët. Menjëherë pas daljes së lajmit, qysh dje në mëngjes, ka nisur të hidhet përpjet llumi njerëzor i rrjeteve sociale me sharje të mallkimeve të shqipës së vet bazike me 100 fjalë, edhe ato të shkruar për ibret, me të cilat mbron me zjarrin e padijes deti nga greku dhe u nga serbi, ajri nga armiku imagjinar i radhës, duke shpërfaqur krejt e gërsinë e ignorancës në emër të një kinse patriotizmi musi ai i talebanëve, të cilët tjetrin, të ndryshmin e këdo mendon si ai, e konsiderojnë një armik që duhet asgjësuar, sakatuar e poshtruar, vetëm pse as nuk është i verbër si ata, as nuk fiket nga helmi i kafshimit të tyre. Nuk e dinë se amerikanët i kanë kërkuar edhe Kosovës të strehojë afganët që u ekspozuan si miq dhe mbështetës të ushtrive aleatëve. Uroj që në rast se po, qeveria e Kosovës të përgjigjet pozitivisht për nderin e saj të Kosovës, sigurisht. Por bëjmë dije se në samitin e NATO-s isha unë që ngrita këtë shqetësim për jetën e bashkëpunëtorëve afganë të aleancës pas tërheqjes së saj nga Afganistani, madje ju referova si shembull eksperiencës tragjike të kundërshtarëve të regjimit komunist në vendin tonë, që vrau, burgosi, torturoi, shkatroi çdo armik të brendshëm, pasi triumfoi mbi armiqtë e jashtëm dhe mbylli totalisht Shqipërinë, siç do të bëjnë së shpejti tani më talebanët me Afganistanin. Thash në samit se pas tërheqjes së ushtrive të saj, Bashkësia e Qytetërimit Demokratik të NATO-s nuk mund t'i lërë në mëshirën e barbarëve triumfator njerëzit e ekspozuar si mbështetës të afërt të misioneve paqëruajtëse atje, dhe nënvizova me gojën plot se Shqipëria ishte e gatshme të merrte pjesën e saj të barrës, të cilën të gjitha vendet e NATO-s duhet ta ndajnë mes tyre. Kjo është bindja ime jo vetëm si njeri një populli që ka shpëtuar hebrejt nga nazistët e shekullit të 20, por edhe si kryeministri një vendi që i njeh mirë të dyja anët e medaljes, qoftë kur të lënë vetëm në duart të një regjimi xhelatësh në dheun tënd, qoftë kur kërkon një jetë re si huaj në vendet e të tjerëve. Është e vërtet po se ditët e fundit qeveria amerikane i ka kërkuar Shqipërisë të vlerësojë nëse mund të shërbejë si një vend tranzit për një numër të caktuar emigrantësh politik afgan, të cilët destinacion fundor kanë Shtetet e Bashkuara, dhe pa diskutim që ne nuk do të themi jo, e jo thjesht pse na e kërkojnë aleatët tanë të mëdhenj, po sepse ne jemi Shqipëria. Shqipëria është shtëpia e shqiptarit që as me kanun, as me zakon, e as me moral po të doni nuk u
përplas deri në fytyrë të panjohurve që trokasin për mbrojtje. Ne nuk jemi të pasur, por si jemi as pa kujtesë, as pa zakone, as pa moral dhe është në nderin tonë të gjendemi të tjerëve, siç të tjerët ne janë gjendur ne, po sidomos të mos u kthejmë kurrizin hallexhinëve të huaj, siç shpesh na e kthyen ne dikur kur ishim të huaj hallexhinj. Kjo është arsyeja morale pse ende pa ardhur kërkesa e qeverisë amerikane. Ne kemi mikpritur dy kërkesa prej dy institucione shoqërore shumë të respektueshme për të oqeanit, për të vlerësuar strehimin e përkohshëm në Shqipëri të disa qindra personave, nga rrethet intelektuale dhe të grave aktiviste afgane, të cilët janë gatuarët në listat e ekzekutimeve të barbarëve të Afganistanit. Kush nuk është dakord me gjithsa thash për këtë lajm? I them me keqardhje se kjo nuk e ndryshon qëndrimin tim të shumicës qeverisëse në emër të Shqipërisë. Shqipëria nuk është e sultanitit atyre që hidhen për të në flakën e ndezur nga egërësia dhe padia e kinse patriotizmit, por është e amanetit çekullor të mikpritjes së të panjohurve në rrezik. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.